Nën Tereza është shqiptare. Sa shqiptarët janë dhe duhet të jenë si Nën Tereza? Rrymat e lindjes, ekstremizmat e lindjes, veprojnë që mos të nderohet. Rrymat e reja, islamizmi tradicional shqiptar, nërë absolute, e respektonë. Mirë po këto, kjo rrymat e reja që po përpichen me vepruan tokat balkanike, edhe të shqiptarët e të tjertë, ato një mënyrë ose një tjetër bëjnë mos, që mos nderohet. Sepse janë dy qytetrime të ndryshme. Ato të Evropës me atyre njerëzve të tjerë që duan të dominojnë me para, që duan të dominojnë, për shembull, vahabistët të gjithë punët e tyre i bëjnë sepse kanë pasuri të mëdha. Dhe kjo është pengesë, dhe do të paraqitet pengesë. Bile, Ismail Kadare, në librin e fundit që ka botuar në kafen Rostand të Paris, thot, ka gjetë një fjalë të re, thot, nën terezistët. Unë kam vënë re, këtu shqiptarët e Amerikës që janë gjelos pëse nderohet nana Tereze, pëse nuk nderohet fjalla vjen një tjetër personalitet. Po, është e kotë kjo, për arsye se për shembull në kishën më të madhe të New Yorkut, në katedralin e New Yorkut, është pranë altarit është dhëmu shtatorja e saj, është njësoj në nivelin e Shën Patrikut që është të melu kishën e mënti. Dhe kjo është e kotë, ajo nderohet, do të nderohet gjithnjë e ma shumë prej gjithë botës, prej gjithë botës së qytetruar. Dhe më thonë, kjo në njërë absolute. Shqiptarët kanë nevoj për te, ma shumë sa jo ka nevoj për shqiptarë. Ne kemi nevoj, sepse me mendimet e saj bashkohemi, nderojmë njëri tjetrin, punojmë së bashku, jetojmë së bashku, ndihmojmë njëri tjetrin, dhe më thonë, përparonë e gjithë komi shqiptarë. A kjo në figurë që e bashkon komin shqiptarë në qoftë se jemi të qytetruar. Në njërë absolute. Ashtu si është Skënderbeu. Me Skënderbeu në është bashkua populli shqiptarë. Dhe më thënë, Skënderbeu për shtetë, për shtetësi, për bashkim, ka rolin e dhe kjo, me njëherë vjen pas Skënderbeu si figura më kryesore për bashkimin, për parimin, mëshiren, gjithë të mirat e jetës. Dhe sa do që të punojmë, sa do që të veprojmë, vetëm që duhet të kemi kujdesë që mos me personalizua. Për shumë, thëtë njeri, më thonë, mua je njësë. Ku mund t'jem unë njësë i nënës Tereze? Nërë absolute, jo. Sepse janë meshtarë që kanë jetua me të 20 vjetë, nërë absolute nuk pretendojnë. Kur kush nuk pretendojnë se i ka njësë nënë Tereze? Kam pas rastin e kam të kua, po nuk do të thotë se pse e ke të kua të ashtie. Oh, a larga saj. Sepse këtu një senator, kur ishte kandidat për nën kryetar të Amerikës, Bob Benson, i shtetit Texas, ishte me Michael Dukakis kandidat, vice president dhe senatori që ishte nënkryetari Dan Quayle, i George Bushit par, një debat, Quayle ishte daliri, jo i ri, po ishte 20 vjeç, tha, Kennedy, tha, ka qenë presidentin moshën time, Lloyd Benson, tha, I knew Kennedy, tha, but you not Kennedy. Edhe shqiptarët, banë një shtatore, ka banë një këta batashti, mos pretendo se si jeti nana Tereze, pse ke pa, pse ke të kuo, pse ke lezu një libro, ose diska tjetër. You not Kennedy, tha, because I knew Kennedy. Kennedy was my friend. Edhe këtu, edhe shqiptarë duhet kemi kujdes. Mos me personalizua njërë absolute, sepse është gjithve. Dhe ajo që është mrekullia nana Tereze, është gjithë mrekullit e saj, janë prej 26 gushtit deri me 26 tetor. Me 26 gusht ka lindë, me 27 gusht është pakëzua. Me 4 shtator është shëtrua, me 5 shtator ka shku në mshim, është larguan nga kjo jetë. Me 10 shtator, është si vjetë bile ka qenë 10 shtatori, 70 vjetori i frymëzimit, Day of Inspiration, që ka vajtë atjen Darjeeling, edhe në këthyë me frimzim me hapë misionet e saj. Me 10 shtator. Me 19 tëtor, ka obavë lumnimi, beatifikimi. Me 8 tëtor të vitit 79, ka fituar çmimin Nobel. Me 26 tëtor të vitit 1985, ka maj fjalimin kryesor në Komet e Bashkuara për 20 vitorin. So, është karakteristikë se mre në dy mujve, të gjitha këto mrekullit, dhe them drejten, edhe stinat, do më thënë, fundi i gushtit, shtatorit e tori janë stinat më të bukurat të kohës, sepse është pranvera e bukur, po pranvera del prej dimnit, i ka të fështirësit e veta, kurse
fundi gushti, shtatorit të tori, vjen bereqetet. Të gjitha bereqetet, koha është e mirë, dhe të gjitha këto lidhen me diçka të veçantë. Dhe shqiptarët, thëmë drejtën që duhet veprojnë ma shumë. Universitetet shqiptare, kudo që janë, duhet mendojnë të krijojnë tekste shkollore, të mësohet në shkollë, të mësohet në fakultete, të mësohen tjetë lande do mëzdoshme, ashtu si që është, për shumë, historia e Skënderbeut, tjetë dhe historia e Nënës Tereze. Të bahen shkollat e mesme, t'jepen emri i saj. Asnjë universitet në tokë shqiptare nuk e ka emrin e saj. Fjala vjen, Maqedonte ban Universitetin e Shkupit, Nënë Tereza me sa fakultete. Ata vunë garanci 8 milion dolar për mausoleun, atë monumentin e saj. Do më thënë ka shqiptarët e Maqedonisë nuk kanë njoftuar që i kanë shpenzuar 1000 dolar si organizime për Nënë Tereze, kurse Slavë Maqedonë për shumë po kalojnë në 10 miliona dolar kur merret parasysh universiteti dhe ajo qendra e madhe që do të jetë monumenti, po ajo është stër monument, se më është 8 milion dolar, shqiptarët i bajnë shtatorët 5.000, 6.000, 7.000, këto duhet i gjithë kombi, i gjithë shteti të investoj për të mirën e vetë, sepse kur ulesh për shembull në aeroportin e Tiranës, edhe ata pilotët njoftojnë, po ulem në aeroportin Nën Tereza, gjithë kush e ndjen vetën mirë. Pra, të gjitha këto lidhen. Kam edhe disa përvoja tjera, personale, që përshëmund e kam vajtë në varrimin e saj në Kalkut. Kam ato kujtimet e ceremonive, kam pa popullin përshëmund me mirave të në reshtë, duke shkuat e kisha Shën Thomas për bile fshatarët e indijës, kishin ardhë me ato lullet e tyre të fshatit që i kishin mledhë me i prua aty për nësaj, qanin për të, dhe më dhe shihej një loj dëshprimi, gjithë indija i kishte nalë për shumë pjetë ato ditë, muzika ishte funebre, nuk shikon një në televizionin indijës për shumë valë e kongë, krejt indija për shumë ishte ato ditë në ditë zije, dhe të thëmë drejten që për ne shqiptarëve që i vajtëm dhe të ishte krenarivje çantë, kur për shumë e vuri kuror Lulesh president Mejdani. Dhe kam pas një rast të veçantë, se kam qenë në ashensor me Kristiana Manpur, edhe shikova i thëmë, don't forget that Mother Teresa of Albanian. Dhe ju Albanian, i thëmë, yes, that's why you asking me, thëmë, une kam e thonë, thëmë, s'kene me më thati sa, I know she was Albanian, and I would say it anyway, po e tha, në CNN, tha, Mejdani is the first Shqipeve kuronët, sepse ka qenë Shqiptare. Dhe ishte ndere madhe që familia saj, do më thënë mesa e saj, age medjali e saj, ishte të partë pas arkivolit, pas ta ishte Rokmir Dita me Sodanën, sekretarin e Vatikanit, do më thënë ishte një organizim e nivelit të madhë. Zotë i Gjonlekaj, a duhet këtë rritët fetare të meren për asysh, të futën edhe lutet e Nën Terezës, veçanërisht për kishën Shqiptare? Poeti, ndër poet më të mëdhej shqiptar, Ali Podrimja, ure ka dëgjuar lutjen e saj në gjuhën Shqipe, puna e Perëndimit, ka thënë që kjo duhet tjetë pjesë e hymnës kombëtare, kishtare, ashtu si që është Te Deum e Niket Dardanit. Se Niket Dardani ka shkruar hymnën e Zotit. Edhe kjo thëtë duhet pjesë e rëndësishme gjatë meshës, sepse fletë në gjuhën Shqipe dhe ka qenë jashtë zakonisht entuziast që një ditë kisha shqiptare do të bajnë diçka me këtë lutje një saj se është lutje fetare. Punë e pandemit, o zotë im, po më vjen keqë, me gjithë zemrë, për gjithë më katë që i kam banë, dhe më thonë kjo është edhe mos doshme që i të futet në lutje dhe përdishme, sa do që ajo është punë e kishtarve dhe njësë qytetarë nuk kanë drejt imponimit, po këto janë ide që është mirë që të studionë dhe përveç tjera është mirë që të futet edhe lutja Nën Tereze lutu për ne. Spaku një herë, me thonë, në gjatë meshës ose në ceremoni tjera. Ka aqë shumë, dhe më thonë, njërësit kanë marrë me ide të shkëllqyëshme, me ide të ndryshme të shkëllqyëshme. Ta një do që nga kisha do të shikohet për një plan tjetë, sepse është bërë dhe shenjtë. Po. Po, me gjitha te, ajo është Nën Tereze, gjithë mund të qëtë Nën Tereze dhe shajtresh është shajtresh, po dhe nëna është e dashtun. Sepse është thonë se Zoti kur ka dërguar njeriu në tokë,
i ka thonë, une do t'jemi zen në universe me punë tjera, po po t'jap nanën që me zavanson mua. Dhe nuk ka emën më dashur e ndjetë se nanë. Dhe për këte ne, për shumë, duhet të lidhim me nanat tona. Dhe më thonë, nana e gjithë botës, po një kësi me lidhë edhe me nanat tona. Ka shumë, nga artit, nga veprimet e ndryshme, të adaptohet, bile, duhet të bëhet fest kombëtare gjithë shqiptare. Edhe Kosova duhet të kërkoj që ditën e shëtrimit saj të bëjë fest kombëtare, sepse ata festojnë ditën evropiane, ditën e pranverës, ditën e këto, ditën e kamada. Ashtë janë qesharake që mos të festoj ditën e saj, sepse ajo është, ka mundësi që Komitet e Bashkuar, për shembull, ka mundësi që gjithë bota do të bëjë një ditë fest kombëtare. Ju falenderoj, zotë Igje, që ishim së bashku. Ju sot të kujtime tuaja që kishit takuarën Terezën, pa dyshim keni qenë një privilegjuar, por njëkohësisht unë do të vlerësoja vullnetin tuaj, neve kemi biseduar së bashku edhe jashtë bisedave. Ju jeni një person që vlerësoni shumë misionin, shumë dimensional të nën Terezës dhe sigurisht nuk besoj se do të mbaroj puna juaj me një intervistë në televizorin tonë. Por ju duke qenë se jeni një hulumtus, një studius, është sa herë jeni mirëpritur në televizorin tonë të sillni gjëra të reja për Nënën Terezën që i shërbejnë njerëzimit, por veçanërisht popullit tonë shqiptar. Ju falenderoj, është një gjë tjetër është, të jemi objektiv. Nëna Tereze, ma shumë i ka është dasht $100 për të varfrit e saj, sepse me $100 ka mujtë me ushqyer një familje për 2 vjetë me orizën indi, se i 100 fjallët mira poetike e shkëqyrshme, për këto ajo nuk ka. Edhe bota shqiptare do t'ishte mirë që tjetë pak e kujdeshme për misionarit e saj, për misionit e saj, për shpijat e saj, sepse është edhe një tjetër, që Shqipëria, Tirana, është ba kryeqendra e Balkanit për motrat e Nënës Tereze. Për gjitha misionet, do më thënë, që janë të Balkanit, drejtohen nga Tirana, përsi kjo është një privilegj. Bile, të më drejtin që i shtypi Amerikan, ato ditët e mortit të vitit 97, e ka vun duke kujdesin e saj të veçant për Shqipërinë, se të shpejt e shpejt, ka hapë në Shqipëri 7 misione. Dhe kjo ka qenë diçka një, do më thënë, fakti maj shkëllqyëshmë që ajo ka pas një dashurit veçant për Shqipërinë. Dhe gjitha të vizita që i ka bënë Shqipëri, ka shkuat në përfshatra, të larkëta, gjitha këtë so. Edhe këtu ashtë mirë, për shembull, shpenzohen për vajtë jardhe të kota të ndryshme, $1,000,000, ndërsa të varfrit e saj vuajnë për $1 ushqim. Dhe këtu me dashtë me qenë në dashuri me nënë të eset duhet të jemi më të kujdeshëm me misionarët e saj, dhe më thënë të ndihmohen misionet e saj, dhe ajo do të bënd të thirje që shpenzimet tjera, për shumë kur ka marrë shmimin Nobel, kanë organizua një koktej, aq shtrejt që ka dashtë më kushtu në atë kohë, $10,000, ka thonë nuk vi. Në qoftë se ndonë të mbenin erë, ato i jepni për të varfrit e mi, dhe kanal, Nobeli, komisioni kanal, të gjitha shpenzimet, ka thonë këto $10,000 do t'i jepen për të varfrit e saj. Edhe shqiptarë do t'ishte mirë që të mendojnë shumë herë që, sepse ekzistojnë misionet e saj në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Shkup, edhe në Shtetet e Bashkuara, mendojnë që të kontribuojnë për ato që i ka pas ajo ideale. Dhe ishte kënaqësi, ju falenderoj shumë, është karakteristikë se bashkëpunimin e shumë vjetëve të kaluar kemi filluar me Nënën Terezë, kemi pas një pauzë dhe e ri bashkëpunimin, përsëri e kemi filluar rreth Nënën Terezë, pra është shpirti i saj i bashkimit, i respektit dhe i bashkëpunimit edhe i gjithë popullit shqiptar që rreth saj të bashkohemi. Unë dhe në emër të telespektatorëve, ju uroj juve që të jeni shëndet mirë, vullnet madh, që të sillni sa më shumë vlera për kombin tonë nëpërmjet hulumtimeve, shkrimeve tuaja prestigjioze që i bëni në media. Ju falenderoj, nuk kam pretendime, jo them sinqerisht, janë punë të vogla. Po, absolutisht punë, po njërë punë të mba. Të ndërrua të reshikuas, ishim me mikun tim, zotin Gjek Gjon Lekaj, duke ju falenderua për vëmbendin, i për cilën dhe falenderime të toja dhe mirë të akofshim në emisionet tjera. Ju falenderit.